vazhdojmë sjellim informacionet mira. Dhe sot promovojmë këtë produkt që kemi në tavolin nga Natyra Therapy në Kosovë. Është një produkt fantastik i cili do t'u alecoj dhimbjet të gjithë juve që keni probleme me sistemin lokomotor. Veçanarisht pra do t'ju ndihmoj juve që keni dhëmbje kockash dhe nyesh. E për të biseduar për këtë produkt, të ftuar kemi Ermal Shaqirin, i cili është fizioterapeut. Mirë se ke ardhur. Mirë se vini, faleminderit. Dhe një produktet i kemi në tavolin, po cilat janë shkaqet më të shpeshta të dhimbjes në shpinë, kyqe dhe kocka në tru. Sa të vedishëm pra janë njerëzit për problemet me sistemin kock nye e që mbase ky produkt do t'ju ndihmoj. Sot do thot është një numër shumë i madhë njerëzën në gjithë botën që kam probleme me sistemin osteomuskular, gjithësish me kockat dhe me nyjet. Statistikisht është e paraparë do thot që 1.2 miliard e njerëzën në gjithë botën rënkojnë nga problemet degenerative që vinë si pasu e lëndimeve, apo probleme do thot sëmundjeve degenerative, dhe ata kanë dhimbje kronike, do thot jam pacient me dhimbje kronike. Edim është e vërtetuar klinikisht, shkencëtarisht që dhimbjet kronike nuk kanë shërim, por ato duhet menaxhohen me preparate të ndryshme, me suplemente, medikamente e kështu me radhë. Siç është ky që kemi pranë tavolinë, ndërsa un kërkoj nga kolegët e mi në regji, na shoqërojnë ja ku kemi edhe numrin e telefonit, e sigurisht gjithë ju që telefononi në këtë kohë do të keni edhe benefite nga ky produkt dhe nga Natyra Therapy në Kosovë. Po doktor, ai kuptojnë njerëzit pra këto probleme, me këto probleme ai din shkakun dhe se si duhet të trajtohet kjo dhimbje? Fatkeqësisht është një numër shumë i madh njerëzve që nuk e din natyrën e problemit, shkakun e sëmundjes dhe natyrën e dhimbjes. Prandaj ata në vend që të orientohen te specialistët e fushave përkatëse, gjithsesi te një fizioterapeut për trajtimin e këtyre problemeve shëndetësore me të cilat ata kalojnë jetën e tyre, ata zgjedhin zakonisht një rrugë më të lehtë për me menaxhu këto dhimbje, e që në këtë rast ata marrin analgjetikët e ndonjëherë edhe kortikosteroidet për me i menaxhu këto dhimbje. Por ajo që është interesante këtu është se analgjetikët edhe kortikosteroidet me kalimin e kohës, me përdorimin afatgjatë të tyre, sigurisht që shkaktojnë edhe efektet negative. Edhe këtu janë efektet të padëshiruara tek këta persona. Çka mund të shkaktojnë janë edhe problemet me mukozën e stomakut, apo veshkat dhe mëlçit. Ndërsa përveç terapisë pra fizike, fizioterapisë, apo, a ka ndonjë mënyrë efektive dhe të sigurt duke përdorë përbërës të caktuar nga natyra? Ne thamë se fizioterapia është primare të këta persona, do thotë për me mbajtë mirë mbajtjen artikulare të sistemit ose muskular, me menaxhu dhimbjen edhe me e abo jetën e tyre sa ma kualitative. Mirë po, përveç këtyre ekzistojnë sigurisht edhe suplimente nga më ndryshmet që e kanë rolin antiinflamator, ndihmojnë në përmirësimin e dhimbjes, bën jetën e tyre më kualitative dhe sigurisht që këto kanë do thot proceset inflamatore degenerative, edema të ndryshme, janë këto suplimente të cilat ndihmojnë në eliminimin e tyre dhe parandalimin të matutjeshëm. Ndërsa cila është pra përparësia e kurkum aktiv ndaj produkteve të tjera që përmbajnë kurkumin? Kurkum aktiva është një supliment i lëngshëm, i cili në përbërje do thot i cili është një nga antiinflamatorët më të fuqishëm që ekziston në tërë botën. E ka rolin e njëjtë sikur medikamentet, po përparësia e kësaj është se nuk ka efekt anësor. Është do thot produkt 100% bio, nuk ka efekt anësor, ka absorbimin më të shpejtë. Është do thot është supliment që bën absorbimin më të shpejtë në organizmin, për shkak se përbëhet prej shafranit të indis. Është do thot produkt i përpunuar. Përveç shafranit të indis, ka edhe ekstrakte tjera të bozvellinës, të rozmarinës edhe të hitrave. Gjitha këto do thot përshpejtojnë procesin antiinflamator, ndërkaq për me bo absorbimi më të shpejt, që do thot është deri në 20 herë më i madhe dhe më i shpejt absorbimi, kësoj ashtojmë edhe bioperinit, që është ekstrakti më i mirë i përpunuar i biperit të zi, që do thot bën përpunimin e kësoj dhe absorbimi më të shpejt. Prandaj, si supliment, është më i kërkuar i tashmë edhe është e vërtetuar klinikisht se ka pas efekt shumë të mirë të gjitha
probleme degenerative ose muskulare dhe gjitha problemet inflamatore të cilët i kanë, do thot, pacientët ballafaçuar me jetën e tyre. Ajo që ka vlen me UCK është se kurkuma aktiva ka një rezultat shumë të mirë tek personat e dekadës 3-4, të cilët janë me probleme të shtyllës kuriozore, si për shembull skolioza apo kifoza. Këtu duhet ndalen pak, skolioza dhe kifoza janë deformitete të shtyllës kuriozore, të cilat nëse trajtohen në moshë të re tek fëmijët, ka përmirësime të këtyre defekteve, por nëse nuk është detektuar me kohë dhe nëse nuk është trajtuar, atëherë personat e moshës 3-4, do të dekadës 3-4 të shtjala, nuk ka shërim as me terapi fizikore dhe as me ndonjë terapi tjetër, mirë po, me përdorimin e, do të me përdorimin e terapis fizikale edhe një kësështë kurkumës aktive bëtë eliminimi e dhimbjes, qka e bënd të mundur jetën ma kualitative të këta persona. Pra, po që është informacioni mrekullueshëm për këdo që ka dhimbje të tilla dhe ja vlerëson edhe mënyrën e të jetuarit. Por, na trego për çfarë, pra çfarë problemesh mund të trajtohen pak a shumë i thatë dhe se si duhet të përdoret ky produkt. Kurkuma aktive do thotë përdoret të gjitha problemet degenerative, problemet inflamatore si që janë artriti në nyje ose artriti spondyloza e qafës që ndryshe në popullnitë dhe si gunga e qafës, pastaj artriti i gjurit në mjekësi njëtë dhe si gonartroza, gjitha këto problemet degenerative ose muskulare të cilat japin dhimbje të vazhdueshme, që shpesh kjo dhimbje është edhe neveritshme dhe pacientët ose në këtë rast njerëzit me këto dhimbje nuk e kanë jetën shumë të rehatshme, nuk ndihen shumë mirë, rënkojnë shumë nga dhimbjet, ndalen nga aktivitetet e tyre shkaku i dhimbjes. Kurkuma aktive ndikon shumë mirë te këta, çka e bën të mundur deri në 2 apo 3 ditë me fillimin e ka të shpejtë ka efekti? Vetëm 2 deri në 3 ditë pasi përdorimit të kurkumës aktive, njerëzit e ndjejnë më herë një lehtësim. Çka pastaj në rast se do thotë ata ndjehen mirë me kalimin e kohës, nuk ka nevojë do thotë përdorimi i afatgjatit i kurkumës është fjala në doza më të mëdha, por zvogëlohet doza. Si përdoret? Kjo përdoret. Dozat. Po, kjo përdoret 2 herë në ditë pas ushqimit. Është 20 ml të kurkumës aktive, 2 herë në ditë pas ushqimit, dhe momentin që ju e shihni që jeni shumë më mirë dhe po ndiheni shumë më mirë, nuk jeni dhimbje, është eliminu dhimbja, atëherë për me mirëmbajtë çat gjendje, se sigurisht esenca është me mirëmbajtë, esenca është atë arritshmëri që kemi bu përmes terapisë fizikale, sigurisht edhe kurkumës aktive si supliment të lëngshëm, duhet me e mirë mbajt, mos me leju me u rikthy prap, edhe mos me leju me u bo prap një gjendje e jo e mirë shëndetësore. Atëherë për me e mirë mbajt, mjafton vetëm një dozë gjatë ditës pas ushqimit dhe unë jam i sigurt dhe besoj shumë që e ka efektin shumë të mirë. Dhe sigurisht që për këto që i that në studion tonë, por edhe me më shumë informacione mund të marrin shikuesit dhe gjithë të interesuarit që janë të shoqëruar me këto probleme, edhe përmes këtij numri të telefonit që na ka shoqëruar gjatë gjithë kohës, ku do të informohen pra nga Natyra Terapi në Kosovë për benefitet, por edhe mënyrën e përdorimit të këtij produkti. Po, patjetër. Kurkuma aktive është një produkt i ri, siç tham, që është vërtetuar edhe klinikisht, do të thonë në bazë të analizave laboratorike, është vërtetuar klinikisht që nuk ka efekte anësore, është shumë i mirë, ndikon shumë shpejt, edhe unë besoj që njerëzit do ta kenë jetën shumë më kualitative me përdorimin e këtij produkti. Faleminderit shumë që ishit e ne për të promovuar këtë produkt, faleminderit edhe shikuesve dhe mos e humni këtë rast.